Patricia me Young Zirkën është momenti i sfidës së tij, në mes të skenës i cili do të moderohet nga Angela Peristeri për herë të parë. E kanë kërkuar me dëshirë këtë, kështu që do të shohim se si kolegja jote të vë në një situatë të sikletshme. A je gati për këtë lojë? Gjithmonë. Ka shumë këtë vështira. Ka 12 pyetje, ka 12 personazhe. Kjo lojë ka ndezur shumë polemika me sadik, ka pajtuar edhe shumë njerëz, po edhe ka pasur konflikte me shumë njerëz. Tanë një gjithë kolegi kam, kështu që me sa po shoh fotot. Të gjithë ke koleg. Kush e merr për mirë ta marri për mirë, kush e merr për keq ta marri për keq. As sa bukur. Okej. Okay. Pozicionohu dhe merr armën tënde të paintballit. Ndërkohë po të besoj skenarin tim, Angel. Undari këtu. Do qëndrosh afër tabelës. Se mos të qelloj më mirë këtu, mirë ke. Se mund të qelloj ty, mirë ke. Për shembull, kur ti e pyetja kush është artisti më i mirë? Angel, të lutem, prezantoj njërë. Atëherë, fillojmë sfidën e paintball. Po prezantoj mirë personazhet që ke në listë. Okay. Është Dhurata Dora, Ronela Hajati, Alban Skënderaj, Ledri Vula, Castro Zizo, Dafina Zeqiri, Fero, Taina, Rina, Samantha, Lumi B dhe Kapital T. Okay. Po fillojmë me pyetjen e parë. Cili prej tyre është nona në kuptimin që është super artist sipas teje? Ledri Vula. Si pas kagës. Që ke mirë me shenjestër. Që ka shumë mirë. Jam dhe majtosh. Majtosh. Pyetja e dytë. Cili për këtyre artistëve nuk e meriton famën që ka? Kujdes që dëgjuash. Samantha? Po. Nuk e meriton famën që ka. Duhet t'i argumentoj këto përgjigjet e pyetjeve. Si do duash ti zonjush moderatore për momentin? Se nuk e meriton Samantha famën që ka. Duhet t'i jap dhe përgjigje kështu. Po mos bëjni mua, mua e keni lojën ju. Sepse unë duhet të mund të tani. Nuk e meriton, po duhet të gjuaja dikë këtu, kështu që ajo mund duk më arsyeshme për ta gjuajtur. Okej. Hecim të pyetja tjetër. Ta gëzoj. Me cilin prej tyre ke bashkëpunimin më pak të suksesshëm? Me Castro Zizon. U thye që të e para, po. Këngët e cilit prej tyre dëgjon ti për shefin tënd në makinë ose kudo? Me thënë drejtën, shumë pak dëgjoj këngë shqip. Po mirë, një artist aty më shumë e dëgjon, disa e di. Ishte te Albani. Ha? Ishte te Albani. Ishte për Albani, nuk qelluam në shenjë. Alban Skënderaj, pra, është artisti që zërka ti gjë më shumë në makinë. Cilin për tyre nuk e ndjek në Instagram dhe pse? Samantha prapë se me qëse si jo dhe në parë se që ben, që mos besh arnit me dy. U e kam në skuadrë, po të të ndimoj, uako. Nuk e ndjek në Instagram. S'kam as gjë personale, po thjesht nuk na ka rënë rasti për të bërë shok ose të... Nuk jeni miq dhe nuk e ndiqni njëri tjetrin në Instagram. Ja. Cilit këngëtar nga këta që kemi prezente në tabelë do t'i bëje një diss? Një diss? Gjithi kam shok tani. Dis. Jemi në tension, duke fritur. Dis. Që zërë ka të qëlloj. Po e kam shumë gjatë, gjithë si. E kam shumë gjatë. Pra nda e gjërë dhe? Që a i do mërzitet. Okej, është të kodë atë pjesë pëse, sepse ka shumë gjatë dhe e di që Kastrë nuk mërzitet dhe prandaj e qëllon. Okej. Kastrë nuk mërzitet. Me cilin nuk do bëja kur bashkëpunim nga këta këngëtarë?
A bjeri prap Castro se e bën grotë. Me thënë drejtën, Masirës nuk thuhet kur, sepse muzika është muzikë edhe... Më bjerë mua këtu drejtë me Gevarja. Kur? Bajt bjeri njëri. Hade. Samantha, prap. Samantha. Ta e u boca. Samantha. Terina. Terina ishte, jo të Samantha. Vete Samantha, s'ka ishte dyja. A, i ka të dyja, dy në një. Si malë, ja. Okej. Cili artist? Bo, sa shumë e me gjithës si në stilin e vetë, po... Do shë nuk shumë në stilin të në ke fjallë. Se Samantha shkohë në stilin të në. Ja, fare. Icim. Me cili artist kopion më shumë? Cili artist kopion më shumë? Let's go! Flagosëm Kevinën! O, më falë. Kevinat ka re një glas zogu, më falë. Ecim! Atere, Fero kopion më shumë, si pas Zerkës? Ta një të gjithë kopion nga pak, po... Po më shumë, në keshim neve të vetë janë. Duhet gjuaj atë dika. Cilët duhet e ishtë dorë përfundimisht nga muzika? Ja, kjo është asnjoni, më të ndrejtë. E galojnë pyetjen? Nuk ka. Dhe me dhënë kisha dhe të shumë alternativa që mos qëllohë. Tani kam një pyetje shumë interesante për ty. Cili prej këtyre artistëve mund të ishte shpirti yt binjak? Shpirti yt binjak? Shumë mirë. E mbyllim këtu dhe mundë, se s'na intereson më gjëtë jetë. Kaqë. Ta një veç një bje vetës. Cili nga të artist, dikur, ka qënë idhulli jëtë? Dikur? Pa. Dikur, këta fakt e kishë në të rinjë të gjithë, pa. Unë gjithë i ka mosha ta. Së më të duhe që dikur, ka qënë idhulli dikush? Unë me thënë drejten, sëse kam pas shumë... Nëse s'ka si nga ata... Jo, unë idhull në Shqipëri kam pas Aleksandr Gjokën, Redon Makashi, Qunat, kështu që... Edhe i përgjigjen, edhe pse nuk janë në tabelë, okej. Dhe pyetja e fundit... Dhe pyetja e fundit është, me cilin për e tyre do doje të bëje bashkëpunimin e radhës dhe do t'ishte sukses i garantuar... Dhe a do ishte sukses i garantuar? Do gjujt dy, do gjujt dy.